Ok, tani do të flasim me presidentin e shoqatës së gazetarëve sportiv në Kosovë, Edmond Thaçi. Edmond, përshëndetje. Përshëndetje. Një ditë signifikative, jeni pritur në presidencë nga presidenti Ilir Meta për 20 vjet shoqata e gazetarëve sportiv të Kosovës. Që mund të thoni për këtë aktivitet? Po, sigurisht që presidenti i vendit Ilir Meta kemi pasur një takim që koincido me 20 vjetorin e themelimit të shoqatës e gazetarëve sportiv të Kosovës. E kemi falendëruar presidentin Ilir Meta me mirënjohje për kontributin e tij dhe në sportit dhe sportistëve kosovar, i cili për vitet e tëra ka falendëruar dhe sigurisht që ka dekoruar sportistët elitar të Kosovës për kontributin e tyre dhe në sportit, jo vetëm në Kosovë, po ashtu edhe në Shqipëri. E këtë vizitë kemi shfrytzuar për takime të shumta në mediat dhe me kolegët gazetarë. Kemi filluar me Radio Televizionin Shqiptar, ku jemi pritur nga Pano Gjigjo. Sigurisht që këto vizita janë të misarda, duke marë parasysh që ne po mundohemi që të shtrim aktivitetin tonë edhe në Shqipëri, duke marë parasysh që tashmë shoqata e gazetarëve sportive e Kosovës kremton 20 vjetorin e themelimit të saj. Andaj kërkojmë që edhe shoqata e gazetarëve sportive në Shqipëri të jetë më aktive, duke marë parasysh që edhe ata të japin kontributin e tyre. Ne si bord i shoqatës e gazetarëve sportive të Kosovës kërkojmë që të kemi një bashkëpunim sa më të mirë edhe me kolegët tanë në Shqipëri, duke marë parasysh që na lidhin interesat e përbashkëta, me që shumë sportistë nga Shqipëria janë në Kosovë dhe anasjellë. Andaj krahas lidhje gjaku që kemi me shtetin ëm, po ashtu na lidhë dhe profesioni, andaj ne po mundohemi që këtë aktivitet apo aktivitetet tona tashme ti kemi bashkarisht dhe sigurisht që ti organizojmë. Kemi pasur aktivitetet të shumta, ditë më pare kemi organizuar edhe ceremoni Ali Shala në Kosovë, respektivisht në Prishtinë, përkundër pandemisë, megjithatë me distancë sociale i kemi shpërblyer gazetarët për vitin 2020 në tri kategori: kategoria shkrimi më i mirë, pastaj kategoria kronika më e mirë radio televizive dhe fotografia më e mirë, aktivitet këtë që e organizojmë për çdo vit në Kosovë. Zotë Thaçi, dua t'ju pyes me kolegët, me presidentin e shoqatës së gazetarëve sportiv shqiptar, keni diskutuar, sepse janë realisht nuk zhvillojnë aktivitete, le ta themi janë në gjumë. Nuk kemi ndonjë bashkëpunim, e di që ka qenë përpara besnik Dizdari edhe në takimet e tona që kemi pasur me ai, pse do të thotë ata nuk ushtrojnë aktivitet. Edhe këtë e kemi diskutuar me kolegët tanë në Shqipëri, këtu në Tiranë, që të reaktivizohet shoqata e gazetarëve sportiv në Shqipëri, duke marrë parasysh që do të ishte e mirë se ardhë që të kemi dy shoqata të forta dhe të kemi një ndikim më të madh në rajon. Po ashtu kemi kërkuar edhe nga e njëjtë edhe në Maqedoninë e Veriut, pasi ne si shoqata e gazetarëve sportiv të Kosovës jemi të nderuar që kemi marrë për kraje të madhe dhe respekt edhe nga IPS Bota. Sigurisht në ceremoninë Ali Shala vetë prezenca e Gjani Mellës me një video mesazh ka treguar që shoqata e gazetarëve sportiv të Kosovës ka një rol jashtëzakonisht konstruktiv në aktivitetet e saj. Pra, këtë e kërkojmë edhe në Shqipëri, po ashtu edhe në Maqedoninë e Veriut. Dhe sigurisht që në takimet tona të ardhshme do të kemi sa më shumë takime me kolegët këtu në Shqipëri, në mënyrë që të jetë shoqata aktive dhe sigurisht që të jetë më produktive në aktivitetet e saj. Sa e vështirë është jesh një gazetar sporti në Kosovë? Po sigurisht vet gazetaria është sfidë. Kolegët e mi apo ne në Kosovë përballemi me shumë sfida, duke marrë parasysh që kemi vetëm 21 vjet që kemi dalë nga lufta dhe me njëherë në vitin 2000 është themeluar shoqata e gazetarëve sportive të Kosovës, e cila numëron 122 gazetarë. Kemi aty të përfshirë kameramanët, gazetarët sportiv, producentët dhe regjisorët e filmit sportiv në Kosovë. Andaj pak a shumë problemet janë të njëjta sikur në gjithë botën, fake news e kështu me radhë. Megjithatë, një sfidë më e madhe është liberalizimi i vizave për Kosovën. Duke marrë parasysh që shumë aktivitete sportive zhvillohen në botë, andaj gazetarët e sportit edhe në shekullin 21, në vitin 2021, janë të privuar nga e drejta legjitimi që të uthojnë lirë shumë në Evropë. Andaj, ne duhet të sorodatemi në për ambasadat të ndryshme që të marim vizat për cilë aktivitetet sportive, respektivisht për cilë sportistët tanë në aktivitete apo në gara ndërkombëtare.
E qartë, në Kosovë luajnë shumë futbolistë shqiptarë. Dua t'ju pyes shkurtimisht përgjigja si po performojnë atje. Në disa skuadra ka futbollistë cilët prej kohësh janë bërë pjesë e kampionatit Superligës Kosovës, duke zhvilluar paraqitje të mira, edhe ekipet kosovare kanë rritur nivelin. Po sigurisht është shumë pozitive kjo dhe shumë trajner. Sportiv. Zotë Thaci, mund të ndihmoni edhe me figurën, sepse për momentin nuk ja kemi. Po besoj që jemi tashmë në linë shumë sportist, nga Shqipëria dhe trajner sportiv tashmë ushtrojnë aktivitetin e tyre në Kosovë, jo vetëm në sportin më popullor, në futbol, po ashtu në basketbol dhe shumë në fushat e tjera, dhe sigurisht kjo e ka rritë cilësinë, pa kur pardyshimi, duke marë parasysh që Shqipëria ka dhe një kontribut të madhë në zhvillimin dhe sensibilizimin në sportit kosovar në dërvite. Andaj, ardhja shumë futbolistëve nga Shqipëria në Kosovë është shumë e misardhën me që edhe Liga tashmë dhe Superliga e Kosovës në futbol është dukë shumë e përforsuar për dalim e vitit e kaluara. Sidomos ardhja trajnerve të minjohër si Mirel Josa, pastaj Bledi Shkëmbi, Klodian Durë e kështu më radhë, po japi një kontribut të madhë në përmisimin e cilësisë e futbolit Kosovës. Po ashtu kemi edhe basketbolist nga Shqipëria të cilit për vitet të tëra i kanë dhënë kontribut dhe e kanë bërë edhe më interesant, natyrisht edhe më të fort kompeticionin sportive. Okay, Zotë Thaci, që kemë rritur në fund intervistës, ju falenderoj që ishit pjesë e Sport Magazin dhe suksese në rrugëtimin tuaj. Ishte kënaqësi, faleminderit.